Në kufirin mes Greqisë dhe Maqedonisë ka një pranim më të pakët të refugjatëve dhe migrantëve krahasuar me disa ditë më parë kur autoritetet e Shkupit vendosën të lejonin kalimin vetëm të refugjatëve nga Siria, Afganistani dhe Iraku. Shtetasit nga vendet e tjera aziatike apo afrikane që ndodheshin për ditë të tëra në pritje, tashmë kanë filluar të largohen nga vend kalimi i Idomenit. Autoritetet greke vlerësojnë se disa prej emigrantëve kanë vendosur të rikthehen në brendësitë të Greqisë, ndërsa të tjerë po kalojnë në rrugë kalime të tjera të pambrojtura për të vazhduar aventurën e tyre. Një tjetër mundësi është që një pjesë e këtyre emigrantëve të drejtohen në territorin shqiptar, pavarësisht largësisë relativisht të madhe, dhe të tentojnë që atje kalimin e tyre për në Europë. Sipas mediave greke, ata që kanë mbetur në zonë kanë krijuar një kamp provizor me çadra të ngritura në anë të linjës hekurudhore. Ata kërkojnë ndihmën e organizatave humanitare për të përballuar nevojat minimale të jetesës. Ministri grek i emigracionit që vizitoi zonën në fundjavë deklaroi se qeveria ka një plan për zhvendosjen e tyre më në jug, në një hapësirë ku do të ofrohet edhe infrastruktura optimale. Mirpo 300 banorët e zonës ku planifikohet të ndërtohet qendra e akomodimit kanë shprehur kundërshtimin e tyre energjik ndaj këtij vendimi të qeverisë.